Me punë veç e qanë, se ndryshe s'mund. Ndryshe s'sejt. Për bet jam konë me pruk trenit, jam dhehec i 10 punëtorëve, jam konë 20 A vjetë. punë e rëndë? Punë e ranë bëllë, po veç Bet, dolën gurbet 1977-ën. Shumë më kam nimu qaj vend, qaja kohë 20 vjetë që më ka nimu shumë. E që më ka nimu që shumë, ka përkra shumë, edhe i drejtova kejt, pa kur farë problemi, edhe me firmë jemi knaq, me Zvicër, me kejt, edhe ato u pitesen më u Në krynë. cilin vend je konë Zvicër? Kanton Lucerni, Dagmersell. Kanton Lucernit. Po, Aty Dagmersell. gjermanisht folet, ha? Po, aty gjermanisht folë. Keine Deutsch. Keine Deutsch. E ka- Po, e qashtu. Edhe u bo mirë për marak. Edhe jem konë të për udhë të hec, kur erdha në aksham, po më thot birovisti nalt, ti tha me ardh, edhe me bisedu diçka për këtë një diçka punë. Shkova që nalt për bisedoj, tha qishta, tha ki, tha edhe 2 javë me punu, edhe mo ti me lënë Zvicrën, se u bo 60 vjetë. Për 2 javë tap tap të kallzun, ha? Kallzun. E ashtu e kish na qikën, e qika mu bindes ke letrat e mi drejtoj ke krejt. Tha unë thash Paris, qikës në të punoj kur gjonë. Drejtova, se nuk rregullova krejt edhe i drejtova krejt. E bënë më të festën, e shku me, e bënë një festën që këm dalë penzie krejt, edhe shefi e krejt e drejtum. Udhëhec shumë 500 punëtor, erdhën aty për mu faleminer edhe më bon A u mërzite? pak u mërzita. A? Thesha vetë me veti, a thu jem konë në herë këtu, as jem konë. Edhe u A je konë më pej që i kilon? Jem konë, e kom shku e po, Sa njejt më, a? sa i njejtë mo. Dhe qysh, ka dështimet mëdhaja që nuk i përballos, se aty me punë veç e qanë, se ndryshe s'mund. Ndryshe s'sejt. A po më kallzon pak ti mu, qysh jetojshe në atë vakt? A e ke pas grujen, a? Ke marrë dikon, a i ke lanë këtu? Po, këtu i kom lanë, 15 vjet kom jetu pa grua hiq. Vet. Pa fëmi, pa kurgjo, e mas 15 vjete, tani i mora gjalin e dytë edhe dy qika i qova. Këta qerë që shna i kënarë, se thesha këta tip të rregulloj Këto këtu. ishe mi lanë këtu? Këtu për me pas afërsit afër vetit. Qa është? Se parasysh e kujtesha atë plesnijën, e kujtesha rene që shvinë edhe mos me pas kurfar gabimi heq, me shku krejt mirë. Edhe sheqer pi Zotit, me mise, me nipa, me mesa, edhe stërnipa i kam. Edhe veç një e morën në Zvicër, a? Veç një edhe dy qikat. Edhe që ato u pajtum, ai është jeta në aty shpinë e vetë e ka. Ai në Zvicër po Ai në jeton, a? Zvicër po jeton edhe me gjemt e vet, me kejt. U martu? U martu. Shqyqër. Bi mirë shumë. Këtu sa i ki këtu? Këtu i kom 3. 3. Edhe këtu i punojnë, Hajde hecëm ka pak. këtu punojnë të tret, punojnë. Shqyqër. Se cilin punat vetë, sa me thonë me jetue, se unë i kom punë të mirë, por sa t'jam... Shpijat i kanë, Shpijat mira, i kanë, puna. që kjo kryesor është e kryme, pa kur farë gabimi, par problem edhe. Për tjerat. Për tjerat ma ato E vetë pse i si merr shekejt? Se s'kem konë i knas se si të po shkon për qetujt po hupin kejt. Po hupin, a? Tani ku të shkon.